Okay. Kam ftuar një tjetër folës të mirë të studioveve tona televizive që është Adreti Klapaj, jurist, gjithashtu një njerëz që ka pasion për ligjin dhe për disa elemente të tjera më ka rezultuar mua. Kështu që mirëse erdhën në studio. Mirëse u gjeta. Diku është gjithmonë krajsi. Ta fillojmë pak tek drama e madhe që ka shkaktuar duke filluar nga 90-a e këtij. Ky problem i pasgjithshëm, i pasgjithur, dhe njëkohësisht i kapur gati në një catch-22, që është pronat dhe drejtësia. Duket sikur janë të lidhura në mënyrë të pasgjithshme me njëra tjetrën. Ashtu është. Cilat janë disa drejtëhije që ty të bëjnë përshtypje në një fotografim në shoqërinë shqiptare sot? Po, unë mendoj që aty nisaja dhe aty përfundon zhëja e gjithë keq kuptimit shoqëror në cilin ne jetojmë. Sepse ne duke e ndërtuar keq raportin me atë që është më e rëndësishmja në aspektin e përditshmërisë, që është për te jetës flasim, që është prona, është ajo që lidh me adheun, pra. Prona ime, adheu im. Pra. Nëse s'ka pronë, s'ka dhe adhe në fund ditës. Pra Shqipëria është kjo që është se ka një sipërfaqe të caktuar dhe njerëzit kanë nga atë gasën e tyre. Nëse ne do ta kishim, nëse ju disa që shohin pronat, sa herë që flasim për këtë, më njëherë marrim telefonata nga ata që po ju del shpirti nga luftrat e mëdha dhe që janë akoma në fillime dhe që nuk e marrin vesh fare se si do t'i marrin, në mos pronat, lekët e baballarëve në përburgje, atë rikuperimin e përprishjen e ndërtesave për marrjen nga shteti, rrethet e gjata, lajmërime për gazeta, si më thon, ka një element biblik këtu, është kështu një... Ka, sepse periodiciteti me cilën është ndryshuar legislacioni i Republikës Shqipërisë nga 93-shi, kur është ligji i parë për kthim kompensimin e pronës dhe deri sot, është i frikshëm. Ne kemi prej 93-shit dhe deri sot 19 ligje, vendime gjykatës kushtetuese që kanë ndryshuar ligjet që këta kanë miratuar, pra ndryshime ligjesh të vazhdueshme të cilat kanë bërë që populli shqiptar në një farë mënyrë qytetar të hynë konflikt me njëri tjetrin. Pse ka ndodhur? X qeveri, X kryeministër, X ministër, interesi momentit i filan oligarku që i duhet të ndryshoj filan dispozit të ligjit se i duhet të marrë filan parcel në filan vënd për të bërë filan e sort. E në fund të ditës ndodhë që me porosi bëjnë ligjet posaqme, ndryshime në nësh posaqme dhe ajo që ndodhë me administratën dhe me popullin shqiptarë që këta hynë dhe përplasën dhe konfliktojnë dhe ka prej 93-shit. Më fati, nuk përvejt për kastratin. Unë kam fjalën për gjithë establishmentin dhe për atë që sot shqiptarët duan. Se tash në kërkim të një të oligarëve nganjëherë duhen vizualizuar, po në kërkim isha unë, ndoshta kam gabuar. Ajo që unë dua të theksoj se kjo nuk është tashmë më një luftë mes disa ish pronarëve dhe një popull i tërë i cili ka ndërtuar pa leje po legalizon atyre që kanë marrë ligj me 7501-in, është problemi i vendimarrësve të cilët nuk kanë vizionin për të bërë ligje të cilat kanë jetë gjatësi. Dhe zgjidhin problemet. Ti do të më thuash mua që nga ekspertiza jote, nga mënyra se si i ke parë ti këtë binom prona drejtësi, më fal, situata në Shqipëri duket e pasgjithshme. Situata në Shqipëri është ndërtuar në atë mënyrë për të bërë e pasgjithshme. Gjithsesi, gjithmonë ka zgjidhje, në sa kohë ka njerëz që duan të zgjidhin gjërat. Ka gjithmonë zgjidhje. Çështja është që është bërë shumë për të mos i zgjidhur. Dhe ajo që mua më shqetëson është fakti që në Republikën tonë nuk ka një qëndrueshmëri, të paktën për gjërat të cilat janë strategjike. Çështja e pronës, sot nuk vin dot investitor sepse vazhdon kjo mishmashi, e ka filanin, mi vendoset me filanin, e ka bler filanin, ja ka lënë gjyshi trashëgim filanit. Katër pronar për një pronë, një e ka të trashëguar nga gjyshi, një e ka marrë me ligjin për 7501-in, një ka ndërtuar mbi këtë pale dhe e ka marrë me ligjin për legalizimet, dikujt tjetër i jep qeveria me investim strategjik, tani katër pronar për një të uruar tokë nuk shkon. Më gjeni investitor që mund të vinë në një vend ku për një parcel, pra për të njëjtën tokë, ka 4000 vendosje pronësie. Ky është problem shumë i madh për ekonominë tonë. Ne shohim të dy bashkë në ekran se sa herë është një ilustrim se sa shumë herë është ndryshuar kuadri ligjor në Republikën e Shqipërisë për vetëm një çështje të cilën kombe të tjera e kanë zgjidhur vetëm me një akt. Rumania për shumë ka delegjitimuar, pra ka abroguar ligjin me cilin i sekuestroi pronat. Ka që thjesht. Shfuqizoi ligjin me cilin i mori. Do të duhet ta kishin bërë këtë me ligjin e Enderogjës, sepse do të kishte qenë më e lehtë për këtë. Nuk e gjetën zgjidhjen edhe kjo vazhdon. Në qoftë se ti do të kishe shkuar e i thirrur mundësisht në zyrën e ambasadores Yuri Kim. Do të kishe shkuar atje. Dhe ajo do të kishte thënë që ne si Shtetet Bashkuara jemi shumë të kënaqur me mënyrën se si shkon reforma, le të themi, në drejtësi, zoti Lapaj, dhe
duam nga ju të na thoni, nëse ju mendoni ndryshe, cilat janë disa argumenta të pakundërshtueshme? Po e para njëherë unë mendoj që unë jam një nga ata që e kam dashur dhe e kam prit me ëndër reformën në kuptimin e një brezi të ri avokatësh, juristësh, njerëzit ligjit, cilët donin hapësira për të shpalosur vunete të reja për një republikë që funksionon ndryshe dhe që ka bazë ligjin dhe kushtetueshmërinë. Por më duhet të theksoj se kriteret me të cilët u ndërtua reforma, ndër të cilat për çdo pozicion të institucioneve të rëndësishme të drejtësisë së re kërkoheshin të paktën 15 vite eksperiencë në jurisprudencë. Të lutem, po 15 vite në notë në një kënet do bresh, diku do kesh prish një interes, diku do kesh marr një favor. Si të thuash, 15 është shumë, do thuash ti, për ta ruajtur. 15 është jashtëzakonisht shumë në një terren kaq të ndotur sa ka qenë drejtësia në Shqipëri për t'i lënë atyre sërish çelësat e një drejtësie të re. Kështu që ky kriter pengoi 10 dhe 10 njerëz të rinj të ligjit, cilët do donin të kontribuonin. Nuk po them të ke pa eksperiencë, po sigurisht 15 është jashtëzakonisht shumë. Pra, koha e në për cilat u pretendua që të gjeni njerëz të pastër. Pra, kjo skualifikon vetvete ata të cilët ishin të rinj në sistem dhe donin të kontribuonin. Duke e lënë prapë maestrove të vjetë. Zhivave, si që quen në botën e jurisprudencës rezultative. Së dyti, drejtësia është një produkt që kushton. Drejtësi, them unë, me bukë me djathë nuk bëhet. Se ne kolaj themi sot gjyqtarët, prokurorët, korruptuar, andej, këtej, po tani një gjyqtarë në 99 ne ka pas rogën 250.000-300.000, në vitin 2016 e ka pas rogën 850.000, një gjyqtarë. Të lutem tani, 850.000 njëri nuk jeton do të normalisht një republikë. Gjyqtari Adriatik Lapaj do të jetoj me ndershmëri. 350.000 lekë kësti i kredisë. 50.000 lek dritat, 30.000 lek ujë, 30.000 lek interi. Sistemi tani, pra reforma tani, e zgjidh këtë impas? Pjesërisht, por jo sa duhet, jep indicie të rëndësishme për ta çuar përpara këtë gjë, por jo sa duhet në gjykimin tim. Drejtësia nuk duhet të harrojmë, më është një produkt që koston në çdo vend botës. Gjyqtari duhet të jetë një subjekt i cili garantohet në çdo aspekt për të mos e bërë të tundushëm raport me krimin dhe me korrupsionin. Ka shpresë që megjithatë ky proces nuk do të prodhojë plepat? Në formë më elegante. Ju i paraprit subkonsciencën ndoshta. Jo, kam 15 vjet në sistemin juridik. Okej. Është shumë e rëndësishme, ka një problem shumë të madh kjo histori. Nëse ne duam cilësi, duhet të ketë garë, konkurueshmëri. Në vitin e fundit u hapën në magistraturë 50 vende për gjyqtar, 25 vende për prokuror, 25 përndimsa ligjor, 100, kur mesatarja e viteve të kaluara ka qenë 10-12 dhe konkuruan për 100 vende, vetëm 176 njerëz, sepse aq kapacitete ka shoqëria jonë. Çdo të thot, po vajta në garë, një në dy të fitoj, pra një më pak se një në dy të fitoj, kjo nuk është garë pastaj. Kjo është, hajde të hapim kazermat, futen të radhës, edhe bëjmë si ku mbushëm sistemin edhe jetë për para. Duhet kishte që për një vënd, gjyqtarit konkuronin 30 veta, 20 veta. Pra, kishte garë. Të më të shqecimi që eksiston sot nga njerëzit të cilët nuk janë të kënaqur me informacionet që i serviren dhe shohin në televizion si konsumus të drejtësisë, pra si njerëz që duan drejtësi, që shkojnë në përgjykata, që do duhet shkojnë në përgjykata. Është i drejtë si shqetësim apo është tendencioz me syze të errëta dhe përpiqet që ta destabilizojë figurën e mirë që ka Shqipëria? Jo, Shqipëria ka probleme me sistemin e drejtësisë, ka pas shumë të mëdha, vazhdon t'i ketë sot që flasim edhe më të mëdha, sepse po t'jap një statistikë, në gjykatën e apelit Tiranës, mesatarisht gjykoheshin 5500-5600 çështje në vit. Sot që flasim jemi në kuotën e 750, nuk e di nëse kanë kaluar 800 deri në po mbyllet viti, në vit, që do të thotë drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar edhe më shumë se çka qenë e vonuar. Kështu që ka probleme të mëdha ky sektor. Duhet të flas për një element shumë të rëndësishëm. Presidenti i Republikës disa herë ka kërkuar që Avokatura e Shtetit t'i tregojë atij me dokumente zyrtare se sa para janë harxuar për avokatët në përballjet e fuqishme të arbitrazhit ku kanë humbur dhe taksapagusit shqiptar duhet të paguajnë shumë para. Po një tjetër element shumë fin janë të quajturat pak heqjet arrogante të momentit nga puna me entuziazmin dhe arrogancën që kanë gjithmonë pushtetet kur vinë. Cila do pushtetet që ofshin ata? Pra, cila do ministra, drejtora e kështu me radhë që heqin ca njerëz nga puna? Duket sikur në pamjet par, ky është një proces i shkëputur nga paraja. Jo, shumë i lidhur me para. Në vëzhgimin që ti ke bërë, si të tingëllon? Po, për vitin 2019 që ne kaluam, ka 55 milion euro detyrime shteti shqiptar ka shi
njerëzve, pra qytetarëve të larguar padrejtisht nga puna, ose atyre të cilët u janë prish shtëpitë në mënyrë abuzive nga veprimtaria e paligjshme ose në te kalim të kompetenca ligjore nga INUK-u, IKMT-ja. Çfarë ndodh? Nëse unë ja kam dhënë gjithë me statistika, ishin statistikat e vitit 2017 dhe 2018, mesatarisht në Republikën e Shqipërisë bëhen vendime gjyqësore të formës prerë të apelit, 1400, 1500, 1600 njerëz cilët hiqen nga puna dhe i fitojnë gjyqet përballë shtetit. Ja, që pra, ka një... Janë të vitit 2017, qytetarët ndoshta mund të shikojnë më konkretisht nga ekrani, dhe vitit 2018, statistika të përgatitura nga një prej instituteve kryesore në vënd që është InfoChip Albania, nga zoti Gerti Sheua, dhe aty tregohet qartësisht se vetëm për vitin 2017 dhe vitin 2018, janë mesatarisht 12.000 dhe në 14.000 rroga vjetore cilat i paguan qytetarë shqiptarë. Që futi një mesatare prej 500-600.000 lekësh, bëhet fjalë për 5.3 dhe në 5.5 milion euro dëm vjetor, por ndërko, një pjesë e madhe e këtyre janë qytetarë të cilit marri vendime gjukatash që thot të paguen deri në rikëthimin në vëndin e punës. Që do të thot që për të njëti vënd pune qytetarë të kësaj republike, paguajnë dhe tre rroga sot. Okej, hajde fol pastaj për harxhimin si rushë kumbla të parave të taksave. Jo, ju e keni vënë re që ka shumë njerëz që hanë me zë dhe pinë aki poshtë pallatit dhe pyesni veten çfarë bëjnë këta ku punojnë këta? Po ku i gjejnë lekët? Punojnë ne për ata, sepse ka një vendim gjykate i cili ju thot paguajnë derisa të rikthehen në punë. Për një pjesë prej tyre un kam përshtypjen që ja u fal për një pjesë prej tyre që kanë qenë të dershëm dhe që për arsye nga më të ndryshmet politike ose jo i kanë hequr nga puna etj etj. Po, po natyrisht. Më lejo të pyes pak për kodin zgjedhor. Mbas pak minutash ne do të bëjmë një intervistë me raportuesen për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, Isabel Santos, ku natyrisht ngjarja më spektakolare kundërthënëse që e ka ndarë aq sa publiku shqiptar mund të futet fulli në ngjarje të mëdha, se duket sikur e ka mendjen më shumë ke Sultani i Madhërisëm, sesa për ngjarjet që kushtozojnë jetën dhe ekzistencën e tij të përditshme. Kodi zgjedhor. Do të thonë, në fillim fare, u arrit një marrëveshje jashtëzakonisht e lodhshme. Edhe e prisht. Po e prisht, po, edhe nga pikpamja e etydit teatral, ti futesh në ambasadë, 9 orë një ditë, 9 orë një ditë, me shkelma me grushta, filozofik dhe metaforik, ata e mbrin. Pastaj, majoranca thotë jo, nuk jam dakord, do të ndroj. Edhe e kalon amendamentin në parlament. Prezidenti e ka kthyer, e ka kërkuar një opinion nga Venecia, po ndërkohë, duket që majoranca nuk dëshiron të dëgjoj. Pyetja ime është kjo, për ta kuptuar nga pikpamja juridike. Mos më çoke gjykata kushtetuese, se e di shumë mirë që ajo është e nevojshme, ishte e nevojshme vetëm për këtë rast dhe që nuk është, është një sabotim i jashtëzakonshëm i standardeve demokratike në një vend, kjo është pak për e sigurt. Por, mund të ishte zgjedhur në ndonjë formë tjetër? Është ky një konflikt si më thënë, që prek elementet të qasjes konstitucionale, pra kushtetuese, apo është vetëm një përbalje relativisht, unë ka më të madhë, ti e ke më të madhë, si më thënë, publikun dhe mbështetjen e votuesve dhe unë do bëjë që duhet se ka marrë votat e votuesve ti, të mi. Si më thënë, ka që thjeshtë, për qikë më e... Analizën në dëndaj në dy momente. Momenti parë është lidhja me jurisprudencën dhe me kushtetueshmërinë. Sigurisht që ne jemi një republik parlamentare, si e tillë ja kemi besuar një pjesë të madhe të kompetencave thuajse të gjitha kompetencat tona ja kemi besuar parlamentit. Problemi është e cilësia e parlamentit. Dhe në momentin që një parlament kapet, siç është ky tani në gjykimin tim shumë modest, ne jemi në kushtet kur kemi deleguar të ca njerëz të cilët nuk e meritojnë përfaqësimin, vendimarrjet. Dhe sigurisht pushteti sot i merr vendimet në mënyrë legjitime në kuptimin juridik me ca njerëz të cilët janë deputet të Republikës së Parlamentit të Shqipërisë. Si më thonë, nëse do të kishte një komision hetimi, për shembull parlamentar, këtë veprimtari që në duket, si me thënë, të paktën arrogante, që nuk përfil një pjesë të mendimit opozitar në Shqipëri, nuk mund të kapi dot nga pikpamja juridike. Në gjykimin tim jo, sepse ata përsa ko... Po prave i qoftë që ja kanë hedhur. Kjo më duket bile, a, këshu pas ka qenë, t'ja më shojnë, nëre. Për deri sa pas kanë vepruar me mëqëri. Problemi parë, po është një problem shumë i madhë. Pastaj e vim në moment në dytë në gjykimin qytetar dhe civil, unë mendoj që është një gabim jashtëzakonisht i madh i majorancës sotme, e cila me arrogancën e numrave, cilat i gëzon në mënyrë korruptuese, të padrejtë, do të gjykoja unë atë opozitën e famshme parlamentare, e cila në çudin time
nuk kam parë në një vend tjetër të votoj çdo opozitë, çdo ligj të majorancës. Në aspektin qytetar dhe civil, mendoj që majoranca ka bërë një gabim sepse do duhet të kishte mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e një vendimarrje më të gjerë që përfaqësonte vullnetin e të gjithë qytetarëve. Kodi zgjedhor nuk është parashikuar jo paqyrim nga kushtetues, nga legjislatori përmes kushtetutës dhe nga qytetarët që të miratohet me 3/5 të votave. Është parashikuar pikrisht për të pasur një majorancë më të gjerë. Në këtë kuptim unë mendoj që zgjedhjet e ardhshme janë cënuara nga kjo dhe mendoj që do duhet ishte prit një vendim i Komisionit Venecias. Keni parasysh që Komisioni i Venecias është një organ këshillimor. Është një organ i cili... Mendoni ju, pse nuk u prit? Për dy arsye. Pse vrapi për të mos pritur? Për dy arsye. E para njerë, sepse komisioni ndoshta do të vinte me një mendim i cili nuk i shkonte për shtatë majorancës dhe me gjasa kështu do ndoste. Dhe dyta, sepse kaloni na fatet. Kini parasysh që kodet miratohen, duhet hynë në fuqi 6 muaj pasi miratohen. Dhe nëse ajo nuk miratohet tani, zgjedhjet e ardhshme të 25 prillit nuk do të arrijeshin të bëheshin me ndryshime në kodin e ri, po do të bëheshin me kodin e vjetër. Dhe turravrapi i majorancës që ne kemi në pushtet ka qenë vetëm për një arsye, që ti bëj zgjedhjet me kodin e ri. Tani tër ky turravrap ka një arsye. Okej. Dua të të bëj një pyetje për atë që quhet aktualisht përballja kryeministri presidencë ose përballja midis zotrinjve Rama dhe Meta. Dua që bashkë ta shohim, nëse është e mundur, nuk e di nëse të ka bërë përshtypje për të parë më shumë se sa emocionaliteti i deklaratave dhe terminologjia e frikshme që fillon ku me kërcënime të mirëfillta, ku me diskreditim cinik dhe nonkurancë të përbashkët, të dy njerëzve të cilët është pak të thuhet i din shumë njëri tjetrit. Si më thënë, për këtë dua të unë nuk i besoj teorive të konspiracionit. Asum. Nuk i kam besuar kur, më është dukur ose po ekzistojnë skemi gjë në dorë. Skemi as gjë në dorë. Vetëm se do të dua që të më thuash atë që ti ke ndjerë gjatë një, nëse e ke menduar këtë ngjarje për të parë disa elemente që nuk duken pamjen e parë. Është një përballje personale egosh, është një reakcion presidencial nga që ka me sponsorizimin e të huajve një aleancë që duhet të formohet në momentin e dur për ta zhbërë LSI-n dhe për ta larguar çiftin Meta nga politika dhe për këtë shkak ka reakcion. Ndoshta sepse kryeministri i trëmbet natyrisht një krijimit një aleance të madhe në numra e cila mund të bëhet e prekshme afër ditës së zgjedhjeve me LSI-n prezent, me Partinë Demokratike, si më thënë, cili variant, ose një përzirje variantesh të duke ty më aplauzibël? Të gjitha këto që ju thatë qëndrojnë në një logik të shëndosh, por jo, në gjykimin tim... Bëra vetëm një përsëritje për të bërë pyetje. Që ishte me bazë të thellë logjike nga fillimi deri në fund. Pa ajo që unë besoj dhe mendoj është fakti që Presidenti i Republikës është institucioni i fundit që nuk është kapur de jure, edhe de facto. Të gjitha institucionet e tjera në mos de jure janë kapur de facto. Në këtë kuptim mendoj që përballja e presidentit si institucion me kryeministrin është një përballje reale, unë e kam bindje që është një përballje reale. Sigurisht që ajo merr doza pastaj amplifikimi për shkak se ndoshta presidenti po bën gati fushën për t'u hedhur nga presidenca në fushën e lojës politike për të garuar zgjedhje, jo në këto zgjedhje, po në vazhdimsi, kështu që kjo është një luftë me subjekteve të rëndësishme të politikëbërjes në këto 30 vitet e fundit. Po unë mendoj që shqiptarve dhe qytetarve të këtij vendi ka ardhur momenti për të kërkuar mundësi të reja, ide të reja dhe për t'i dhënë fund një metodologji politike e cila e theksoi këtë kur jemi bashkë dhe e ndajmë pushtetin bashkë. Gjërat harrohen, nuk je më djali i filanit apo i filanes, nuk ke mëkate siç mendoj, po nuk i them. Edhe kur na cënohen interesat, pastaj edhe jemi përballë, fillojmë edhe hapim thesin dhe i nxjerrim njëri tjetrit aq shumë sa dim. Dgjoj, ti personalisht do hysh në politikën aktive? Unë
Nuk e di në do hyj shpejt në politikën aktive, po sigurisht një ditë do mundohem të kontribuoj në Republikën e Shqipërisë si një njeri i cili ka vendosur të mos iki. Dhe ajo që kam pritur është të ketë garë, pra unë dua të hyj në momentin që ka garë. Në këtë moment ti me siguri që nuk e thua se do të kishte qenë gjithsesi një lapsus, ndoshta i parakoshëm, po nga s'është trup të mërshëm politik. Jo, patjetër, po nga partitë, nga dy partitë më dha, cila parti mendon që nuk do të vi turp ti ishe pjesë e asaj partie? Ju e thatë, nuk bëjnë lapsus. Jo, okay. ideja është të qëndrojmë të parimet dhe ajo që unë besoj fort, është se Shqipërisi ka ardhë momenti për një politikë që nuk lidhet me inate personale apo me luftë komplotesh apo idesh, po, komplotesh, por me gar idesh. Pyetja e fundit, këtë herë do votosh, Biden apo Trump? Se sot programi po presim zgjedhjen. Absteno po deshe, jo, dike votë. Nuk abstenoj, sigurisht që kështu këtu ka trumpist të ethshëm, po unë besoj që trumpist Biden, të ethshëm ka gjitha ndej. Biden është një personaj i cili shqiptarisë jep garanci sepse vjen në një karrierë shumë gjatë në politikë, ndoshta mund të themi pjesë e establishmentit, por është dëshmitar i pavarësisë Kosovës, është dëshmitar i gjitha arritjeve të Shqipërisë, sa antarësimin në NATO, pra është pjesë e asaj administrate dhe asaj atje establishmenti politikë që garanton vjushmërinë. Sot kemi program të gjatë me shumë intensitet, shënja që më bëjnë është sa 1 milion dollar që ose o ta shikhte publiku. Lave, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Të dashur televizionistë, sa po largohet Adriatic Lapaj, me cilën folëm për disa tema të rëndësishme, por leti futemi pak korpusit opozitarë,